الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحاب أجمعين. Ladies and gentlemen and brothers in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në kuadrë të bisedave të Ramazanit, sot jemi përcaktuar të flasim rreth së bukurës, rreth estetikës dhe lidhshmërisë së saj që ka me fenë, me spiritualitetin, me të vërtetën në fakt, dhe për këtë ne e kemi prezent sot në lidhje mikun tim të moqëm, dostin tim, kolegun tim dhe në ratë të parë, atë bashkëulltarin tim në rrugëtimin e kësaj fe dhe këti misione ku jemi, a është profesor doktor Metin Efendi Izeti, pedagog i filozofisë së artit në fakultetin e artit pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës. I nderuar mik, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën dhe për fjalët e mira. Faleminderit shumë. Pa u vënuar shumë, ne ta japim fjalën brenda disa minutash ta rumbullosh këtë temë për çka jemi përcaktuar sot. Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatullah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Sadakallahu alazim. Jemi në prag të muajit të Ramazanit dhe me siguri programet do të kenë edhe lidhje në tyre me muajin e Ramazanit. Unë ju falenderoj veçanërisht, i ndaj të njëjtat fjalë edhe unë me mikun tim Rejhan Efendi Nezirin. Është e fakt që kemi ecur bashkë, na ka mundësu Zoti shoqëri që të ecim bashkë dhe inshallah edhe në botën tjetër edhe me atë edhe me të gjithë ju bashkërisht do të jemi në flamurin e falënderimit të pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam. Vetëm dimensioni racional nuk na mundson shpeshherë ta arrijm të vërtetën dhe realitetin e ekzistencës. Kjo kështu është jo vetëm në aspektin fetar, për dhe në aspektin filozofik. Arti dhe estetika paraqitet si një disiplinë e periudat e lashta, duke filluar nga Kina, Egjipti i lasht, Mesopotamia i lasht, pastaj duke kaluar edhe në artin antik që konsiderohet djepi artit evropian, edhe pse unë nuk pajtohem me atë, por grekët janë vetëm se sintetizues dhe institucionalizues të mirë të përvojës artistike e cila ka ekzistu në lashtësi dhe cila është e pasoj e shpalljes së Zotit. Asgjë në historinë e njerëzimit dhe mendimit njerëzor nuk mund të qëndroj jashtë asaj klauzulus vë allema Adem e lesmae, kur leha Allahu i amësoj konceptet Ademit dhe konceptet artistike jam prej atyre të cilat Allahu Gjeleshanu i amësoj Ademit a.s. dhe pastaj u shpërndan në tërë botën. Por, pa hynë në këto detajet e kësaj çështje, du të përqendrohem në temën se drejtë e vërtetë nuk mund të arrihet vetëm me përmasën teorike racionale, posaçërisht e potencoj për shkak se bota modernizmi, jo bota bashkohore tash që jemi, po modernizmi ka qeni përqendruar vetëm në diskursin racional, ta them lëndor, materialist, që t'jem pak ma i qartë, për të arritur deri te realiteti. Dhe ky rrugtim, edhe si rrugtim ka qeni mangut, për shkak se arritja deri te realiteti ndonjëherë nuk do të thotë që është qëllim, qëllim është rrugtimi deri te realitetit. A kemi mundësi ne ta përkapim në plotësi këtë realitet, është diçka tjetër, por amar të jesh në këtë rrugë është gjithsesi se çështje e rëndësishme. Dhe kjo neve na bëri problem jo vetëm në aspektin filozofik dhe shkencor, po edhe në aspektin fetar. Për shembull ne u përqendruam dhe vendosëm tekst të veçantë në një koncept fetar i cili në shekullin e 20 foli, në periudhën e modernizmit, në periudhën e shtigjeve të mendësis moderniste, se kjo u bartë edhe në mendësin teologjike islame, ju e dini, po edhe shumica e kolegve me siguri
e kanë të qartë, edhe tash edhe ata të cilët na dëgjojnë, mund mos jenë teolog, por kanë mundësi që të lexojnë, që kjo mendësi, pa marrë parasysh që ne e kundërshtuam si koncept, ama kjo u bartë edhe të ne, edhe ne filluam të mendojmë në mënyrë shumë lëndore dhe materialiste në lidhje me të vërtetën. Dhe çka bëm, ne hudhëm jashtë loje do të shkruhen ose biseda që do të bëhen në lidhje me agjerimin, 90% i këtyre teksteve do të ketë lidhje me dimensionin lëndor të agjerimit, që nga aspekti fetar është vetëm teknika e agjerimit. Te agjerimi çështja kryesore është përvoja e agjëruesit, për shkak se ajeti i agjerimit në fund thotë që la'allekum tattaqun, qëllimi është që ju të arrini devotshmërinë, përkushtimin, devocionin në rrugë të Allahut xhalla shanu. Prandaj estetika është në këtë kontekst e rëndësishme. Unë këtu kur e përmendi estetikën, nuk e kam qëllimin vetëm në disiplinën e estetikës si disiplinë filozofike, si filozofi e artit, por e kam qëllimin si një përvojë e njerëzimit e cila ka ekzistuar që nga periudhët shumë të lashta dhe deri në ditën e sotit. Me një fjalë, qëllimin e dëshira ime është që ta kemi të qartë se pa dimensionin e estetikës, pa dimensionin e të bukurës, ose se nuk është vetëm e bukura estetikë, ka mundësi të neve të na duket diçka e shëmtuar, ose të na duket diçka jo në rregull, por ajo të ketë dimensionet e veta estetike, për shkak të ngjalle katarzën, pastrimin, çlirimin shpirtëror të njëri. Ne vetë mund mos na duket kjo e bukur, por ta ketë këtë dimension të masës të simetrisë. Për shembull, në gjithësi krahas të bukurës, ne jemi duke përjetuar edhe masën, simetrin, harmonin, regullin, të cilët na tregojnë se pas kësaj qëndron një superfuqi e cila e ka kriju gjithësin dhe njeriu në përgjithësi. Njëri prej argumenteve kryesore i cili përdoret në argumentimin e ekzistencës së Zotit është ai argumenti regullit të në gjithësi, për shkak se në aspekt kështu të them argoteknik, ne ndoshta kemi mundësi të bëjmë diçka, ama nuk kemi mundësi të japim dimensionin e rregullit dhe estetikës. Ja, Allahu xhalla shan ayat 138 surës Bekare, të cilën lexova në fillim të kësaj ligjërate time, thotë që Allahu xhalla shan hu kanë gjyrosur. Dhe men ahsenu min Allahi sibga. Kush ka mundësi që të ngjyros më bukur se Allahu xhaleshanuhu, ndërsa ne jemi ata cilët i bëjmë ibadet asaj pune. Shqioni, ka një lidhje kështu në rreth e rotullimit prej krijimit të Allahu xhaleshanu, i cili në këtë ajet është i karakterizuar si ngjyrosje, duke në e tërhekur kujdesin në dimensionin estetik të ekzistencës. Dhe pastaj thot ne i bëjmë ibadet Allahu xhaleshanu hu për shkak të kësaj kënaqësie të ngjyrosjes të artistike e cila ekziston në gjithësi. Ku e përjetojmë ne këtë bukuri dhe këtë estetik në gjithësi? E përjetojmë në tre elemente. E përjetojmë në natyrë, e përjetojmë në njeriu dhe e përjetojmë në fjalën hyjnore. Që të trija këta janë në Kur'an të karakterizuara me termin ahsen. Për shembull, Allahu xhaleshanuhu thotë, dhe cila është e fjala më e bukur se sa ajo që thret në rrugën Allahu xhaleshanuhu. Te Allahu, men ahsanu qawlan mimmen da'a ila Allah. Pastaj thotë, lekad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne kemi krijuar njeriu në formën më të bukur. Pastaj thot që në ajetin të cilën e lexova pak më parë, thot që sibgat Allah dhe men ahsanu min Allah sibga. Si që shihni, do me thanë që të trija këta elemente të ekzistencës në vete e kanë përmasën e të bukurus, e kanë përmasën e regullit, masës, simetris, harmonis, do me thanë e kanë dimensionin
estetik. Ja ta them edhe këtë edhe nga aspekti estetikës si shkencë. Këto tre janë burimet e frymëzimit të artistit. Do të thënë artisti frymëzohet ose prej natyrës, frymëzohet ose prej shpalljes, ose prej njeriu. Dhe të gjitha rrymat artistike, të cilat kanë ekzistuar në historinë e artit, në përgjithësi, jo vetëm te muslimanët, po, do të thënë në përgjithësi edhe te ateistët, edhe te agnostikët, janë të bazuara në këto tre elemente. Ja, për shembull, humanizmi dhe renesansa, duke dashur që të largohet prej asaj prej theksit të cilën e ka pas mesjeta në religionin, në shpalljen, në epiqendër të artit e ka vendosur njeriu. Dhe posaçërisht femrat. Dhe veprat, shumica e veprave artistike të cilat janë të periudës humanizmit dhe renesansës dhe kohës së re janë me imazhet të femrave dhe të njerëzve kryesisht. Pse? Pse shpalljes ja larg shpalljen një herë e largojmë si element dhe pastaj natyrës ja largojmë dimensionin e për, e të përtejmes transcendentale. Atëherë aty ngelet pa ide. Bile, në Zvicër ka një, ju jeni në Zvicër për atë të përmendi, ka një grup të artistëve të cilët kanë jetu në fillim të shekullit të 20, dadaistët, të cilët kanë hudh vetëm gjyrna me qëllim se nuk kemi më ide, vdiq ideja, nuk ekziston. Është një periudhë e pa idesis për shkak të mungesës së liris imaginative për të kaluar andej perdes. Tash për shembull shqetjoni ne edhe nga aspekti fetar, po edhe te fetarët, po edhe te ata cilët nuk janë fetar, ne kemi një handicap të madh. Për shembull fetarët nuk kanë koncept për lirinë. Ne s'kemi koncept për lirinë. Fetarët bashkohor jam të fol. Ne tash që jemi duke jetuar, ne kemi humbur konceptin e lirisë, ne nuk e dim çka është liria. Ne më tepër jemi në gjendje që edhe nëpërmjet të fesë ta robrojmë, ta sklevrojmë vetveten, sesa ta përjetojmë lirinë duke qenë i përqendruar në zinxhirin, të jesh një hallk në zinxhirin e lirisë absolute. Këtë nuk arrijmë ta përjetojmë, ndërsa këta cilët nuk janë fetar, lirinë e konsiderojnë si një zgjerim vetëm në dimensionin lëndor dhe i vendosin barierat për të kalu andej. Ja, për shembull do ta sqaroj pak tjem pak më i qartë. Për shembull nëse pyetni sot një artist, një aktor ose një piktor se çka do të thotë për ty liria, ai do të thotë që unë duhet të jem i lirë, mos kem bariera sociale të cilat do të më pengojnë mu se si duhet cilëm, a duhet pi joint, a duhet t'jem ku ta di un homoseksual ose t'jem diçka tjetër, këtu me ullët për njeriu në kontekst të përjetimit të liris. Njeriu, kjo është një liri lëndore e cila në realitet njeriu e nxjerrën prej asaj lirisë e cila është absolute. Njeriu është qenie etike, do të thënë njeriu ashtu e pranon vetveten, nuk është qenie biologjike, nuk është besher. Njeriu është inson. E ka pranuar emanetin. Do të thënë është qenie biologjike e cila është furnizuar me dimensionin etik dhe për këtë është është më ngritur se të gjitha gjellesa të tjera të cilat janë në gjithësi. Liria e vërtet përjetohet atëherë kur grisen perdet. Estetika është në krizë vetëm për këtë shkak dhe për këtë nuk arrin që të ecë deri te e vërteta. Po edhe feja, për shkak se është e ngulfatur në kuadër të teknikave juridike, apologjetike në përgjithësi, nuk arrin që të coj në vete përvojën shpirtërore. Shqyani, tash për shembull ne do të agjerojmë gjatë muajit Ramazanit dhe ky agjërim është një flijim i lëndores për të arritur kënaqësinë shpirtërore për t'u përkushtuar ashtu si duhet Allahu xhaleshanu. Në këtë rrugtim njeriu përjeton zhurmshëm një imagjinat të bujshme e cila është përplot me metafora të ndryshme.
rishta gjëra. Jo si teknik vetëm, i cili e përjeton agjerimin, ai përjeton metafora dhe simbole gjatë këtij rrugëtimit të cilët janë art në vete dhe për këti personi nuk keni mundësi të kërkoni argument për përjetimin e tij shpirtëror në lidhje me agjerimin. Domethënë kjo nuk ka teknik. Kjo nuk është prej syfyrit deri në iftar kjo punë, por kjo është e brenda tër kësaj apsi është në kuadër të Ramazanit. Si estetika neve ne mundësot që të arim deri te e vërteta. Shqitjoni, disa here ne nuk kemi mundësi njerëzve që përshkak se bëtë fjalë për çështje të përtejme. Njeriu posa që është në periudën në cilën jemi duke jetuar, është i mësuar që informacionet t'i marrë prej shqisave. Dhe informacionet të cilat i merr prej shqisave i analizon me logjik. Ose ja, për shembull, nëse do ta thoja në mendjen e tij diskursive, discursive mind. Dhe kjo mendje diskursive është e koncentruar në informacionet të cilat merren prej shqisave. Dhe këtu ku do ta futim ne Zotin? Ku do ta futim ne përjetimin sepse ne agjerojmë gjatë muajit Ramazanit? Ku do ta futim përjetimin sepse ne bëjmë kurban për Allahun xhaleshanuhu? Ku do ta futim konceptin se ne pse kemi nevojë 5 herë në ditë të shkojmë në xhami ose këtë nuk kemi mundësi ta fusëm në kuadër të informacioneve shqisore dhe në të analizës diskursive logjike? Se shumica e njerëzve thonë që unë bazohem në mendjen, unë pajtohem që të bazohet në mendjen, por jo në mendjen. Shumica e njerëzve kur i analizojnë çështjet e metafizikës bazohen në logjikën dhe mendjen diskursive, spekulative të tyre, e cila bazohet në informacionet të cilat i merë prej jashtë. Mendja, Kurani e karakterizohet si kalp, ne në vërtet në krijimin e qijeve dhe të tokës kemi shenja, ajete për ata të cilët kanë elbab, ulul elbab, lup kanë, mendar e kanë përkthy, unë nuk pajtohem me këtë, do të pajtohesh nëse me mend e kuptojm bashkë vajtjen e mendjes dhe zemrës, e arsyes dhe zemrës, atëherë do të pajtohesh, për shkak se më njëherë ajeti pas nuk na jep neve sqarime për mendjen diskursive. Nuk thot inne yadhkurun Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Do thën kush janë këta mendar? Këta mendar janë ata që e përmendin pandërprer Allahun xhaleshanuhu ulut në kohë shtrim, do të thënë në të gjitha pozicionet e jetës. Ajeti ka shumë kuptime, por unë e kuptoj se ka të bëjë me të gjitha pozicionet, edhe kur pushojmë, edhe kur punojmë, edhe kur flejmë. Edhe kur rrim, edhe kur punojmë, edhe kur flejmë. Dhe jetë efekt këru, po thot, do me thot, jo racionalizojnë, po ata sodisin, meditojnë, bëjnë kontemplacion të fekur, se qka është efekt kurje, e tregon ajeti tjetër në surën Hashr, ku Allah i Gjellëshanu hu thot që ne, si kur Kur'anin t'ja këshmë zbritur maleve, atër ata do të shihshin se si coptohen prej frikës dhe drojës prej Allahu Gjellëshanu, këto janë shembuj që ju të bëni të efekt. Sken e cila është imaginative dhe neve në mundëson që ta përjetojmë të vërtetën. Pra, në këtë kontekst neve, arti e bukura, ne mundëson që ta tejkalojmë shqisën dhe ta përjetojmë përvojën fetare edhe të agjerimit dhe në këtë mënyrë ta përjetojmë të vërtetën dhe hakikaten. Këtu na humbin dilemat neve e dyshit, treshit dhe katërshit, ne kur e shohëm dritën e diellit, neve na miren sy dhe nuk i shohim ma yjet. Yjet ekzistojnë, mirë po kur del dielli, drita e fuqishme e dielit neve na i merr sy dhe nuk na lejon të shohim yjet të cilat janë në prapavinë e diellit. Pra në këtë kontekst, mendoj se estetika dhe arti neve na ndihmon ta arrim qëllimin të cilën e kemi me namazin.
Në bisedat edhe me shokët, se namazi, agjerimi nuk janë qëllime. Ata janë mjete të cilët neve na qojnë të një qëllim. Qëllimi është që ne ta njohim Zotin, qëllimi është që ne ta të bëjmë ibadet Allahu Xhaleshanu. Janë format adekuate, obligative, nuk ka diskutim aty, do të thënë, nuk mundet pa namaz ta njohësh Zotin. Do të thënë, kompletisht ta njohësh Zotin pa namaz, ti mund të jesh njëri i mirë, i mençur, ama pa namaz muslimans mund të jesh. Prandaj, qëllimin e kisha që nuk do të hynë në bisedat se a është muslimon e që s'falen se tash në kapin edhe për fjalesh. Nuk e kam qëllimin nga aspekte aka ideologik. Për mu, unë do t'jemi kënaqër si kur Zotit të qelë dyrët e gjennetit dhe kreti futen në gjennetit. Unë s'jam as bodyguard i gjennetit, as bodyguard i gjennemit. Allah i Gjeleshanu, unë do t'isha i kënaqër që kreti futen në gjennet, por qëllimin e kam që këto janë mjetë. Nuk janë ne kemi për qëllim që të arrim dikundi. Dhe ky qëllim, caku, është që ne ta përfitojmë kënaqësinë Allahu Xhaleshanuhu, të bëjmë ibadet dhe të njohim Allahu Xhaleshanuhu. Unë mendoj se ky përjetim dhe kjo përvojë sakrale, kjo përvojë shpirtërore, nuk mund të arrihet pa artë, nuk mund të arrihet pa estetikë. Feja pa art, pa kultur, pa estetik, e vërteta, e cila nuk modifikohet me art, me estetik, me poezi, me piktur, me muzik, me melodi, ajo feja nuk arrin që të depërtoj në shpirtin e njeriut dhe të besimtarit. Dhe parafërsisht, brenda kësaj kohë që e kemi, une ndoshta ka edhe shumë gjëra tjera të thuhen. Për fund, unë e shoh çështjen e përkushtimit të vërtet ndaj Zotit si një rreth i cili i prekën tre këndet e tre këndshit. Tre këndshi në kulm e ka besimin në Allahu Xhaleshanuhu. Në krahun e gjathtë, këndi i gjathtë i tre këndshit e ka veprimin, amelin, ibadetin. Krahu i majt, këndi i majt i tre këndshit e ka edebin, ose si që thot Imam Gazaliu, vijdaniyat, më thanë, itikadiyat, besimi, ameliyat, praktika, dhe vijdaniyat, ahlaku dhe etika, dhe çdo kënd të këti tre këndshit në trajt të njëjt e prekën xhemali, e prekën estetika dhe bukuria. Të gjitha këta duhet të jenë të përfaqësuara dhe të dizajnuara me atë bukuri me të cilën na kanë ardhur neve. Ja, unë do të prezentoj edhe një ngjarje që e përmenden Mevlana Xhaleludini Rumiu në Mesnevinë e tij, një dietar sufi shumë i njohur joni, i cili shpeshherë bartet vetëm me thënjet e tij që i ka josh se për shpirtin si ashkun dashurin, por Hazreti Mevlana është edhe një besimtar shumë i përpikt me 5 kat namazet, me nafile, me krejt. Çdo kush që e haron këtë dimension të Mevlanës nuk e kupton Mevlana. Më thënë, ashku i tij buron nga fetarësia e tij. Ai thotë që njëherë një mbretit i ka ikur një papagall i bukur dhe ka shku, është ndalë në mashnën e një katundari, një njeriu i cili nuk ka pa në jetën e tij papagall. Ky njeri e ka marrë papagallin, e ka pa që është i huaj dhe ka vërejtë se ka disa gjëra që nuk janë normale, të zakonshme të ai. Skepin e ka pas interesant, jo si zoq tjerë, ja ka pre skepin, ja ka pre kthetrat papagallin. Dikur ka dëgju se mbreti e kërkon papagallin e tij dhe se jep 100 dukat kush do të sill kur ja çon papagallin mbretit. Atëherë mbreti e dënon atë për shkak se e ka masakru papagallin. Islami neve na ka ardhur i bukur kështu si ky papagalli dhe ne nuk kemi të drejtë që ta masakrojmë dhe shkojmë te Zoti dhe t'i themi ja ne e masakruam dhe na jep dukatet. Kam dyshim se na jep dukatet atëherë nëse e kemi të masakruam. Pra profesor Ismail Jon e thot një fjalë shumë të bukur, o Zot, për fund ta them edhe atë, o Zot, mos ma le fem pa kulturë.
Shumë faleminderit me gjithë disa ndërprerje që mund të ndodhin nga se lidhjet virtuale janë të këtillën e do të pajtohem me këtë realitet duke është ligjërata sikur të ishit prezent ju këtu ose ne të ishim atje. Me gjithë këtë, në këto kushte, jo normale të mundohemi të krijojmë diçka pak më normale që spaku të përfitojmë edhe në këtë ditë Ramazanit. Për këtë, lidhshmëria dhe sidomos ky koncepti midis besimit, veprës, amelit, pastaj edepit dhe rrumbullaksimi krejt kësaj me elementin e të bukur ose të artit e estetikës, mendoj që do të ishte kulmi krejt asaj çfarë thatë ju dhe që shumë prej ne muslimanëve, prej ne muslimanëve na mungon kjo tërësia, sepse ne fokusohemi ose më shumë të çështë imanit dhe kemi problem me njerëzit që merren vetëm me iman bidat kështu më radh, ose kemi problem ose jemi të fokusuar vetëm te forma e ibadeteve, namazit, agjërimin, ngrejt durat, mos i ngrejt durat, hapi këmbë, mos i hap këmbë, pra vetëm te formaliteti i ibadeteve, ndërka që të gjithë, edhe të parë, të dytë, të mungon elementi i ahlakut, mënyrës si a themi ati se kjo është bidat, së është e mirë, ose kjo namazit është po së është, edepi në mungon këtu, dhe mbi të gjitha, sikur në mungon elementi i bukuris, estetikës, që edhe të pra e kemi të shkëputur krejt këtë dhe sikur ne kemi problem edhe me konceptet e vërteta, pastaj e drejta, e mira, e bukura dhe të kundërt e këtyre, këtë lidhshmëri të gjitha këtyre koncepteve sikur e ndoshta edhe koha është e tillë që siç u shprehet në fillim, duke dhënë mas kësaj lëndorës materiales, sidomos me shpejtësin e zhvillimit të jetës, shpejtësin maramendse të zhvillimit të jetës këtu, ne po herom këto elemente dhe sikur na ikë mbas perdes ajo që thatë se s'kemi më ide frymëzuese për artës për diçka tjetër, e tani ne në mungon sigurisht edhe ajo që e përmendën nga profesor Bardhi intervuar, fe pa kultur. Në ndërkohë që si mbas saj që spaku unë kam arritë të kuptoj, asnjë fe nuk mbetet fe puro, kështu e pastër, por ajo zëvend në një kultur, e merë për bas një kultur të një vendit dhe një kote të saktuar, e brumos atë edhe njëherë, je vëndon zigmën e vetë, ose je vëndon atë sipgën e vetë, në gjyrimin e vetë, edhe, pra, e merë për bas atë dhe jep të qka kulturës, kështu që të mendohet feja pa artë, pa kulturë, pa këto elemente, do t'ishte një mangësi për së cilës edhe ne vuajmë shumë. Unë të falenderoj shumë për zemërsisht për të gjithë këtë ligjërat shumë koncize, për një kohë të shkurtë, brenda këtyre ditëve të Ramazanit, me të zëtë ishte një freski. Më mbeti një pyetje rreth takvas, ose edhe ibadeteve, janë mjete. Takvaja është synim ku duhet arrim, apo është një rrugëtim i vazhdueshëm drejt përkryjërës për të mbritë insan kamil në qofë se ka dhe një pozicion dhe një me kam ku mund quhet, dhe i badetet në qofë se janë mjetë në madhështë në madhë, një mjetë për të arritur të diçka tjetër, a thu mund të arrihet të këto synime edhe pa këto mjetë, pra edhe par namaz edhe pa agjëri. Koncepti im është që e përkryera është diçka utopike. Më thënë, sa do të kapni ajo ecën më përpara? Sa do të kapni ajo ecën më përpara? Për atë them që rruga drejt të përkryerës, rrugtimi drejt të përkryerës, mustëkimi është ajo që e kërkon dhe ne e kërkojmë për Zotit. Për atë themi, ihdinas siratal mustëkim. Sirati është më rëndësi. Mjete thash që janë agjërimi, namazi, si pas mendimit tim, une shpeshere e thëmë këtë kështu nga aspekti doktrinar, përveç se me namaz, përveç se me agjërim, përveç se me këto obligime dhe krahës këtyre ibadetet shtes të cilat i kërkon Allahu, jo vetëm me këto, po krahës këtyre edhe sjell në tonë shoqërë edhe manifestimin e të mirës brenda shoqërisë, neve kanë mundësi të na çojnë drejt, të na çojnë që të hapërojmë në rrugën drejt përkryerës. Ne kemi respekt ndaj të gjithë njerëzve, nga aspekti social.
Domethënë ne kemi respekt edhe ndaj krishterëve, edhe ndaj hebrejve, edhe ndaj ateistëve, edhe ndaj agnostikëve, i respektojmë se cili ka të drejtën e vetë, si të ketë dëshirë të mendojë, por nëse më unë pyetni nga aspekti ideologjik dhe doktrinar, atëherë unë e them që pa namaz dhe pa agjerim kjo punë s'bohet. Por nga aspekti shoqëror, unë jam për pluralizëm religjios në aspekt shoqëror, ama jo se krejt dhe hinë gjennet. Po prapja lo Zotit, do me thonë, qërësat e gjennetit jënë të Zotit, kënë, do në leta fut. Shumë faleminderit. Allahu nasip në po gjenetin, Allahu të gëzof ty, familjen, shokët, miqë, gjithë andej, u të kofshim në rastë më të mire, prezent këtu, jo në përmjet rjetëve të këtila, botës virtuale, me gjithë këtë, thamë, atë që mund tjetë prapsi ose jo edhe në një favori mirë, letë më do me ta këthim në favor të përbashtë. Dhe unë ju falenderoj, përshëndes të gjithë miqët e mi të cilët janë në Zvicër, inshallah Zoti e largon këtë smundje dhe inshallah shihemi për të mira. Allah ju kabul, agjerimin, ibadetet dhe shëndet në familje dhe në farefis. Amin, shumë falënderit. Atëherë të kofshin raste më të mira se sa kjo, Allah ju nderoft më të mira. Selamun alejkum ورحمه الله. Edhe ju shikues, Allah ju nderoft, Allah ju shpërblet për durimin e sapën që treguat. Me gjithë ndërprerjet e mundshme që mund të ndodhë gjatë emitimit të kësaj, kërkojmë edhe presim i kuptimin tuaj. Allah ju ruajt dhe Allahu ju shpërblet me gjitha të mirat të kësaj botës tjetër. Deri në takimin tonë të radhës, selamun alejkum ورحمه الله. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.